Krye Socialiste Edi Rama ka shturuar reksin politik të deputetëve për të marrë drejtimin e grupit socialist, kjo pasi Tarlan Balla u bë ministër i brendshëm. Pretendenta do duhet të kalojnë këto ditë nxehta vere me dyshimin se mos dikush tjetër do jeti përzgjedhur për të zëvendësuar Ballën. Nën kryetari grupit socialist Toni Goku, Arben Pëllumbi, ministri i shtetit për parlamentin Elisa Spiropali, nën kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj, janë ndër emrat më të përfolur brenda rrethit të socialistëve. Po ashtu, përflitet edhe për lëvizjen e disa poste ministrore, sidomos pas goditjeve në imazh me çështjen Ahmetaj. Me mandatin e Olta Gjaskës që pritet të shkojë para gjykatës kushtetuese, ndryshimet në krye të diplomacisë shqiptare konsiderohen gjithashtu të nevojshme, por në PS nënvizojnë se nuk mbarojnë me kaq.